Pra ata u ambientuan në përshtatshëm kollaj edhe me markën, edhe me krunën, edhe me eurën. Dhe tani që ka problem se këta duhet të përshtaten me eurën. Atëherë, duhet të them këtë, sepse është pak patetike të flitet për broshkullat e Vučićit, po duhet për shkak të pozicionit që ai mban edhe në shtet, një nga shtetet më të mëdha në Evropën Perëndimore, po edhe për shkak të pozicionit që ka në raport me dialogun me Kosovën. Është diçka që duhet përmendur. Serbët në Kosovë kanë qenë dhe mbeten të një forme të jetë amorfe. Ndonë se fjallia formë amorfe në vetë vete është kontradiktore, sepse amorfe i bje pa formë, mirë po janë të jetë fleksibil, në sensin e asaj se qka do që thotë për shembul pushtetin në Serbi, e implementojnë, e bëjnë, ankohen me të, por edhe në sensin e asaj se për shembul, kanë deri së fundmi ata nuk e kanë paguar rrymën në Kosovë, pra kanë qenë qytetar të privilegjuar mbi duke e te kaluar legitimitetin në fakt, duke mos paguar rrymën në Kosovë, ndërsa tani ata e paguajnë rrymën. Më shumë se 20.000 faktura janë shfundar në pjesët ku jetojnë serbët në Kosovë, dhe tash tutje ata do të paguajnë rrymën. Ata kanë serbët në Kosovë janë shprehur jashtëzakonisht kundër pajisjeve metale nga Republikës së Kosovës, mirë për kur erdhi koha që të implementohet ky vendim, kjo politikë, ata është dashur të zgjatet afati për ndërrimin dhe vendosjen e targave të Republikës së Kosovës për shkak të interesimit të madh për të implementuar dhe vënë në zbatim këtë politikë. Pra Sure. them, të jetë fleksibili dhe nuk e kanë problem edhe të përshtaten me asgjë më shumë dhe asgjë më pak, se sa respektimin e kushtetutës të shtetit në cilët ata jetojnë. Ti me qartë, nuk dua të tingloj si dikush e cili mohon, jo të drejtat, po edhe faktin se komitetet pakisë, apo minoritare, ose të them më sakt, më politikisht korekte, komitetet ju shumis në teritorin e Republikës e Kosovës, kanë sfidat e veta dhe kanë edhe zbatisat e veta në të jetuar dhe në integrimin e tyre në Kosovë si komiteti i shumicë. Me gjithat, komiteti serbë në Kosovë është, se me kom, deri më tani të pak të nga qenë komiteti më i privilegjuar.